Partisë Demokratike, ku morën pjesë deputetët që u mbështesin ju, por ata që mbështesin zotin Bardhi, një nga prioritetet kryesore që u diskutua kishte të bënte me reformën zgjedhore. Dhe për këtë çështje juve keni bërë disa ndryshime ose keni kërkuar që të bëhen disa ndryshime në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, kërkesa e cilës nuk u pranua dje në kuvent dhe u hodh poshtë dhe Enkelit Alibej do të vijojë të jetë bashkëkryetar i këtij komisioni të posaçëm të reformës zgjedhore. Keni menduar ndonjë plan se si do të vijoni, të kërkoni apo të përmbushni ato ambicie apo objektiva që ju keni për reformën zgjedhore në kushtet kur ju bashkë me pothuajse 42 deputet jeni pothuajse jashtë vendimarrjes në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore? Në historinë 32 vjeçare të këtij parlamenti, bashkëkryetarët e reformës zgjedhore kur nuk ja kanë caktuar palët njëri tjetrit. Kur? Se cila palë ka zgjedhë të vetë. Në qofë se Ali Basha për shkak të votës blihet nga Rama, atër në sytë shqiptarve të regohet se aju po shkel gjdo standart, gjdo loj norme ligjore dhe morale dhe po kryen gjdo akt armisor ndaj opozitës. Nuk mund të them, sepse në qofë se nuk mund të avancoj në këtë drejtim, se aty sa do që ata ishin absolutisht me tendencë negative të qarë, po prapë se prapë thanë, se unë propozova, si që e ndigjuhet mofta, propozova që pikrisht nga këto, që të votojmë edhe ndryshimet edhe zgjatjen e afatit. Të votojmë. Mirë po, aty përfaqësuesi i Partisë Socialiste deklaroj se jo, se edhe ne mund të kemi ndryshime, tha. Mund të kemi ndryshime. A kanë, apo s'kanë, apo mashtroj ato, hajde me rivesh ato, apo kështu tha. Ndaj dhe, në rrasë se Edi Rama mendon të caktoj bashkëkryetarin opozitës, unë gjykoj sa i kryen një akt antikushtetues. Urdo? Do të mbridhemi, ta shqyrtojmë, pa diskutim. Por, them dhe njëherë, ajo nuk ka ndodhur kurrë. Edi Rama është i aftë të bëjë çdo gjë. Ja u them unë, unë nuk kam asnjë iluzion për keqësinë dhe ligësinë e tij. Prisha, përshëndetje, Isam Izyuraj nga Ora News. Në fakt, duke kërkuar dhe mirë kuptimin e kolegëve, kam 4 pyetje, po i bëjmë me radhë. Pyetja e parë është, duke qenë se ju personalisht, por edhe disa prej deputetëve tuaj, jeni përjashtuar nga Partia Demokratike, pra nuk jeni në grupin parlamentar, në kuvend. Kanë kaluar 6 muaj, pas rregullimit, nëse mund ta themi, të marrëdhënieve me Gazmend Bardhit, ju personalisht do të bëni kërkesë në kuvend për të bërë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Jemi në një proces dhe do u informojmë në çdo etapë. Pyetja dytë lidhet përsëri me Tryezën. Zoti Berisha, a ke takuar personalisht ndonjë nga deputetët mbështetës të Gazmend Bardhit edhe për t'i parafruar qëndrimet, ndoshta? Dhe cila është marrëdhënia jote me Jolida Tabakun? Keni kontaktuar me zonjën Tabaku? Kontakt, unë me të gjithë deputetet i kam takuar në mbledhje. Ka një komunikim të vazhdueshëm me të gjithë. Nuk kam pas një kontakt direkt me Joridën, por s'kam asnjë lloj objeksioni. Dhe pyetja tjetër e parafundit. Ju thoni që Rama e ka urdhëruar Nikollën për ta mbajtur pezull kryetarin e grupit parlamentar. Ju thoni që Rama e ka urdhëruar Lindita Nikollën, si kryetare e kuvendit, për ta mbajtur pezull se kujt i takon. Në një farë mënyrë, po. Kujt i prish më shumë punë kjo mbajtja pezull, juve apo zotit Basha? Tani, kjo mbajtja pezull tregon fobinë e tmerrshme të Edi Ramës nga opozita e vërtetë. Mbajtja pezu të regon fobin, armiqësin e ti nda i opozitës vërtet, se nuk mund të marrë pezu kur një gjithë të tjilë, po tja po këtu lezojë në elin,
Neni thot, kryetari grupit parlamentar, regulloria parlamentit, zgjidhet me votat e antarëve të grupit parlamentar. Kaq. Ajo është gjëja më e kthjellë që mund të ekzistojë. Dhe pyetja e fundit ditën e sotme SPAK ka kërkuar thirrjen si dëshmitar për çështjen e Gërdecit të djalit tuaj Shkëllzen Berisha. A keni kontaktuar me djalin tuaj orët e fundit dhe a do të shkojë ai si dëshmitar në procesin që do të vazhdojë së shpejti? Edhe një kush e ka kërkuar? SPAK-u ka kërkuar thirrjen si dëshmitar të Shkëllzen Berishës për çështjen e Gërdecit. Në çdo kohë, cilin do unë ja u kam bërë të qartë këtu, që nuk mund të ketë kur asnjë hezitim dhe asnjë pengesë për çfarë do lloj hetimi. Nuk duhet se krijohet ndonjëherë, në qoftë se unë mbaj qëndrime dhe denancime, ato i bëj vetëm për interesin publik, si bëj kur për ndonjë qëllim tjetër. Jam absolutisht mbështetës me të gjithë fuqin time të çdo përpjekje për zbatimin e ligjit, por nga ana tjetër, siç e dini ju, aty ka kriminal. Aty ka njerëz të cilët kanë marrë 200.000 euro dhe kanë liruar vrasin. Dhe këto janë fakte. Aty ka njerëz të cilët u kap Gresa, si quaj, në Elbasan, me fotografite, me tavlan balse, me euro, me karta ashu, dhe dilte thoshte Shehaj, që i prokurori, thoshte që nuk kishte materiale elektorale. Ishte kriminal. Pra, a mundet që ne të njërë, qiko, aja është institucion i njëranësie shumë të madhe. A mundet ne që të pajtohemi me një gjendje të tillë? A mundet ne të pajtohemi me heqje dhe fshehje fashikujsh në hetim? S'kemi as, doan, cilin do të thrasim? Çdo njeri do shkojë t'u japë përgjigje për çdo gjë. Por, në qoftë se ngre objeksion, a mund të falet Ilir Beqa? Më thoni ju mua tani. Po si mund të falet Ilir Beqa? Më thoni ju mua tani. Që ka 5 firmat përcaktuse edhe 7 firma tjera, më falni, 4 përcaktuse, 7 tjera derivate të tyre, dhe hetohet konflikti interesit se kanë marruar shkollën bashkë ata dy, dhe nuk hetohet konflikti interesit kërë ka djallë e ka kushurit parë, Byrazelin. Këto nuk mund t'i servirën publikut këto. Dhe ata që e bëjnë këte, ata nuk janë të përgjeshëm. Pra, në rrasë se unë denancoj, dhe denancoj shumë, dhe ta them këtu prap jam, rjedhjet. Aty ku ka rjedhje, aty ka bashkëpunim me krimin. Ta din nga unë këte. Prokurorisë nuk duhet t'i rjedhin. Dhe aty u rjedhin edhe nuk gjejnë asnjërin se kush ja u rodhi. A, s'ka hetim aty pasaj. Këto janë. Pa, për të hetuar çdo gjë, për të thirrë cilin do. S'kam asnjë lloj, nuk mund të kem asnjë mendim tjetër përveç këtij. Dhe e fundit për ta thënë këtu, meqenëse ashtu, edhe 100 vjet po të hetojnë, tashi do të gjejnë zero lidhje aty. Ma e nëmë. Kaq. Por për ta thirrë kur të do. Daniela Maloku, Report TV, për të ndalur pak